مرضيتها. مرضيتها. هاي الغرة. كوتشي. Aktori që i dha jetë një prej personazheve më të dashur të filmave shqiptar të para viteve 90, është ndarë nga jeta mbrëmjen e të hënës. Vasilanç Vangjeli, një ndër artistët e rëndësishëm të teatrit të varietes të Tiranës, ndroi jetë papritur në moshën 63 vjeçare, pasi u shtrua më parë në spitalin ushtarak. Do të prim. Maestro, ju lutem, vendoseni pa aktorën këtu. A i dëgjoni se si rejë zemra ime, si zog i trembur. Urdhëro? Zog. Zog. Vangjeli numëron në karjerën e tij rreth 100 role me teatri dhe kinemas. Nga viti 1976 deri në vitin 2005, ai punoi pikërisht në teatrin e varietes të Tiranës si protagonist në komedi dhe parodi të shumta. Veç kësaj, Vangjeli ishte edhe regjisor për shumë dekada në këtë teatr. Në 45 vjet krimtari në skenë, ai spikati në disa prej filmave artistik, si Zonja nga Qyteti, Shoku Yntili, Dashi pa Brirë apo Gjuetja e Fundit, por edhe 10 role në komedi. Dhe nuk kam fajin në qoftë e burri juaj, dhe zoti Gartner,